Vetëm pak kohë më parë, kjo rrugë, e cila gjendet në zonën e ish-kënetës Durrës, njihej si rruga e vdekjes për shkak të aksidenteve të shumta që shkaktoheshin nga mungesa e një mbikalimi. Këmbësorët ishin të detyruar të përdornin rrugën e automjeteve për të kaluar nga njëra anë e rrugës në tjetrën. Dukej se mungesa e mbikalimit përbënte një rrezik të pashmangshëm për banorët e zonës, ndaj me të drejtë, ata kërkonin një zëri ndërtimin e tij. Kjo është një krim makabër. Të kalojnë fëmijët, ja shtyp, pa gati me shtyp fëmijën, frenoj edhe hiku makina me tanë. Mbikalimi, një mbikalim në autostradë, më të ketë, kjo është tërpë. Po që se ka mështë i shtetit, mbikalim duhet i didru shumë, për nëshë e këtu dërvite njërës. Bëjë thire kërë ministrit. Po sigur të ishte zaho në këtë shkolla, do të kështë të bëjë një mbikalim tu. Pamjet e filmuara i përkasin para ditës së sotme. 6 muaj më pas, kërkesa e banorve u plotësua dhe mbikalimi është ndërtuar. Por ndonë se problemi i tyre tashmë ka marrë udhë, ka ende këmbësorë që preferojnë të përshkojnë rrugën mes për mes për të kaluar nga njëra anë në tjetrën, duke rrezikuar seriozisht jetën e tyre. Të pyetur pse nuk e përdorin mbikalimin, jashtë mikrofonit, ata në përgjigjen thjesht, për shkurt. Ndonë se mbikalimi nuk është përruar ende, ajo është funksional, por me sa duket, banorët e zonës janë më të gatshëm të luajnë me jetën, duke zgjedhur të përdorin rrugën e automjeteve për të kaluar, në kombim të disa sekondave të përfituara.